dashni nuk patëm fat, sepse shumë rikthehet me një energji pozitive siç ditë bëj veç ajo. Bëhet fjalë për Donjeta Morina. Projektet e reja i ka shumë të shpeshta e madje dhe tekstet po i shkruan vetë. Për arsye që jem shumë vonë, sot jam shumë i itinerastëv, zgjona pak më vonë, dita ime nis në 12. Mas ne bëjt që ka me bari me familjes, shkojnë studio, mas ne shkojnë palesër. Me qenë së është përmandur studio, ajo thekson se rëndësi të veçantë për krijim tarin e një artiste, ka dhe bashkëpunimi mirë me kolegët, që kështu me ta e nda një pjesë të madhe të ditës. Kom punu me Binin, me kompanin Diaz Music, që e falenderoj shumë, gjithçka që jam këtu do të thonë është puna e tyre. Por pse pikrisht në këtë label a ka pasur oferta të tjera ajo? Ka pas edhe label ndryshëm që më kanë kërku me kanë pjesë të tyre, por e kom kërku do të thonë para se më shku, e kom pa edhe kemi pas rastin më njoftu, ku kom shku në studio, kom pa çka punon, çfarë personi është, edhe do të thonë nuk e kom rapi shman, është punon shumë edhe do të thonë puna shihet për suksesin tim. E një mbështetje e madhe si për çdo person është familja. Për në Zoom Donjeta ua dedikon këtë mesazh që duhet patjetër ta dëgjoni. E falenderoj familje që më kanë përkrah deri sot, edhe normal që reagimet e tyre janë shumë mira për arsye se e din që është diçka që e kumtosh gjithë jetën, edhe normal që kënaqen kur e shohin, kur më shohin tu kënaq me çato që e du. Çka ka të re në karrierën e Donjetës? Çdo ditë jem të punon në studio, kem shumë projekte që kanë marrë shumë shpejt, por nuk kem diçka konkrete, kur do që e ka, besoj që keni me marrë vesh shumë shpejt. A në premtoj? Po. Kalojmë tani tek blitz pyetjet në Zoom, për ta parë se sa është e aftë Donjeta të përgjigjet në pak sekonda. Për muzikë të mirë. Kënga e radhës kam e kuan Salla, besoj si që kënë tjetër mendoj me cilë më ndryshe, pak para vjerës o këtë edhe një bashkëpunim me dikën. Se cili njëri është i veçant në njërën e vetë, por besoj që në gjyra zonit është diçka ma e veçant se tjertë. Ka qenë vesh titulli me në madhe, për më nëjë mos ta keq kuptojnë. Nuk jam shumë e thjesht. Ata që më njojnë e din, jam shumë e thjesht, shumë e afet me njerës. Të gjitha më bëqenë, por ma shumë që më plejnë, besoj që janë edhe baladat. Për drisa isho edhe reagimit e njerësve që i pëlqen ma shumë kur pënoj balada dhe ma shumë komentit mira kom. Po më kujtohet në një konkret, po që të ditë marë mesaje shumë të mira që du më thonë më bojnë me vazhdu tutje, ata janë që më bojnë me vazhdu du më thonë. Ishte knaci me ty Albin, edhe e falendrej gjithë ata që po në ndjekin, edhe ju urojnë një natë mirë.